Dhe ne do të vim të flasim për studentët, me mua në studio është bashkuar Enrik Shehu. Mirë se erdhët. Ju jeni në fakt nga Fakulteti i Inxhinierisë së Ndërtimit, aty ku janë 16 ditë protestë tashmë dhe 15 për gjithë fakultetet e vendit. Si u gjen dita e 16 në këtë protestë? Përshëndetje, po pikërisht nga Fakulteti i Inxhinierisë së Ndërtimit, aty ku nisi së bashku me arkitekturën. Dita e 16 është pak e lodhshme, po studentët janë shumë motivuar dhe do e vazhdojnë protestën, nuk janë të rrëzuar. Gjithashtu, studentët janë përsëri bashkë, nuk ka pasur përçarje dhe protesta po vazhdon te korpusi dhe një grup është te kryeministria, ndërkohë që kryeministri është në takim në Vlorë me disa studentë përzgjedhur dhe nën kryetarin e bashkisë, le të themi. Si keni parë takimet e kryeministrit, teksa ju deklaroni se nuk doni të ketë dialog për 8 kërkesat tuaja? Ky është takimi i tretë që kryeministri po realizon në fakultete. E filloi tek gjeologjiku ku mund të themi që ata ishin student pak të vjetër mosh, të cilët askush nuk e kuptoi ç'lidhje kishte me studentët. Më pas vazhdoi tek bujqësori ku ka mjaft mirë video dhe në rrjetet sociale ku studentët nuk u lanë të hynin dhe ishin të përzgjedhur që hynë. Dhe tashmë mund ta shohim në Vlorë që është nën kryetari i bashkisë, shumica studentëve u larguan. Problemi është që studentët nuk është se po mohojnë dialogun. Studentët kanë 15 ditë që po bëjnë dialog në formën e tyre, në protestë. Ata i drejtojnë kryeministrit dhe nuk marrin asnjë përgjigje. Dialogu është një bashkëbisedim. Pozicioni gjeografik nuk ka shumë rëndësi. Çastin që studentët kanë një garanci për 8 kërkesat, janë gjithë hapur të bëjnë dialog. Kryeministri nisi me ngelca, pastaj tha dialog, në fillim tha në rrjetet sociale do i plotësojmë 8 pikat, tani po thotë që nuk do plotësojnë 8 pikat. Studentët kanë dalë për ata 8 pika, ka shumë probleme tjera, tërësisht dakord, i diskutojmë. Mbasi të kemi një garanci që 8 pika do plotësohen, pas janë mos e të realizueshme dhe minimaliste për atë çfarë kërkojnë. Studentët kërkojnë kart studenti që është premtuar nxjerrje elektorale që prej vitit 2005, rrezik dhe më para, nuk ka ndodhur kurrë. Studentët kërkojnë përgjysmim tarife, pasi tarifat janë ndër tarifat më të larta në Europë. Të kërkojnë rritje nga 10% në 50% zgjedhjes dekan rektor, pasi në një farë formë hierarkia, atje fillon gjithë problemi që kanë universitetet. Studentët përveç kësaj kërkojnë numër të barabartë në bordet e ministrisë, pasi bordi ministria ka 4 pjesëtar dhe universiteti ka 3, dhe automatikisht është ministria që vendos kuotat e pagesave. Studentët kërkojnë transparencë buxheti, pasi këta 2 javë që po dalin, kanë dalë shumë shpenzime të cilat kanë qenë marramëndse dhe asnjë nuk është bërë për studentët apo për shkencën e fakultetit. Studentët kërkojnë salla studimi, biblioteka, është gjëja më minimale që një student të mësoj. Kushte më të mira në konvikte. Janë kushte minimale, nuk janë kushte të cilat e kemi luks që po i kërkojmë apo i kemi pasur dhe tani po kërkojmë më shumë. Prandaj dialogu ka ndodhur për 16 ditë thjesht, ne në protestë, ministria të godina, kryeministri të godina, por asnjë përgjigje zyrtare. Dialogu ndodhi vetëm me VKM-n. Në çastin që neve u mblodhëm, e anulluan, ai ishte një formë bashkëbisedimi. Dhe studentët këtë kërkojnë, bashkëbisedim mbasi të kemi garanci për 8 pikat, sepse tashmë siç po shohim mjaft mirë, ai po thotë që nuk do i realizojmë të 8 pikat. Çfarë ka për të mos realizuar? Kanë dalë specialistë, ka studentë që janë mjaft se të qartë dhe madje kanë dhe mënyra si mund të realizohen. Më pas, në një farë mënyre, kjo protestë po kërkon një ndryshim legjislacioni si nga kryeministria dhe nga ministria. Por në Fakultetin e Arkitekturës dhe Ndërtimit u vëre mjaft mirë që para një jave, studentët bën një mbledhje ku denoncuan pedagogët korruptuar dhe detyruan të japin dorëheqjen. Që do të thotë, tashmë meqense kryeministria dhe ministria, le të themi, kanë ngelur në stazh, sepse nuk po veprojnë, studentët po përpiqen ta marrin vetë situatën në dorë për një arsim cilësor dhe po i bëjnë thirrje dhe vetë universiteteve ata pika që i kanë në dorë ata, të vinë të zbatojnë, mos na lejnë neve në pritje. Pasi siç e di mjaft mirë, ditën e premte mbaron pjesa e parë e sezonit shkollor dhe marrin pushime dimrore dhe studentët janë shumë të sigurt që do vazhdojnë protestën në janar. Protesta nuk bëhet në përsheshje. Një protestë që do të vijojë paralelisht me bojkotin e auditorëve. Pikërisht, sepse protesta nuk po bëhet në përsheshje, protesta bëhet në fakultete. Aty ku çdo auditor është bosh, çdo sallë leksioni, çdo klasë seminarësh është bosh. Është java e tretë që nuk po zhvillohet mësim dhe do vazhdojë të mos zhvillohet mësim. Ka studentë që kanë vendosur të bojkotojnë dhe tarifën e shkollës.
Çfarë do të thotë? Do të thotë që në janar studentët janë detyruar të bëjnë pagesën e sezonit. Në rastin tim master e kam 525.000 lekë të vjetra për një sezon dhe kanë thënë neve nuk do të bëjmë pagesën derisa na plotësojnë 8 pikat. Por automatikisht nuk do të hyjnë as në sezonin e provimeve. Pikërisht. Do të thotë një vit i humbur për studentët. Jo, kanë marrë kostot parasysh? Nuk është një vit i humbur pasi sezoni i provimeve do të rregullohet sipas dekanëve dhe pedagogëve që na kanë thënë. Pasi dhe nëse do bëhet pagesa, nuk po zhvillohet mësimdhënia. Do të gjehet një mekanizëm që mësimdhënia në këtë periudhë që kanë ngel të zëvendësohet, mund shtohen orët, mund shtyhet sezoni. Bojkotimi pagesë. Keni pasur diskutime në fakultete me dekanin rektor për këtë grafik të ri, mund të themi? Po, sugjerime, jo diskutime, kemi pas sugjerime, ka pasur disa raste na kanë thënë që kanë ndodhur, që është shtyr sezoni, janë rregulluar orët e mësimdhënies, është ngushtuar programi, por procesi i mësimdhënies dhe diplomimet kanë vazhduar si gjithmonë. Prandaj studentët nuk e kanë frikë se mund të humbi viti shkollor. Bojkotimi i tarifës mund të jetë, edhe pse studenti nuk e paguan tarifën, ai do vazhdoj të futet në provime. Nuk e ndalon dot të futet. Pasi tarifa është gjë simbolike. Në çastin që mund paguaj tarifën dhe nuk marr asnjë shërbim, pse po e paguaj? Kjo është gjithë protesta ka lindur arsim cilësor, tarifën e kemi paguar gjithmonë, asnjëherë s'ka pasur ankesa. Tashmë studentët kërkojnë jo vetëm përgjysmë, por kërkojnë cilësi në arsim. Kjo është gjithë protesta që po zhvillohet, që është bojkotuar çdo universitet i Tiranës, çdo universitet i Shqipërisë po bojkotohet. Këtë duhet të kuptojnë njerëzit. Protesta nuk zhvillohet në përsheshje, protesta zhvillohet në auditor. Protesta në fakt është bërë kryefjalë në çdo debat, në çdo diskutim të rëndësishëm ditët e sotme, por ka nisur pikërisht fakultetin tuaj. Po. Do doja ta rikujtojmë edhe një herë cila ishte problematika për cilën ju nuk pranuat më të qëndronit në auditore dhe nisët një protestë e cila vazhdon dhe do të vazhdojë sipas jush. Po, protesta nisi ditën e martë, datën nuk e mbaj mend, por nisi tek Fakulteti i Arkitekturës ku kancelari i arkitekturës, administratori, nxori një njoftim, pagesa e studentëve do të bëhet me datë 15 dhjetor. Pagesa gjithmonë ka qenë në janar, para fillimit të sezonit. Për arsye të cilën ne nuk kemi ndjeni, ai tha gjithë studentët do bëjnë pagesën e 15 dhjetor dhe studentët u ngritën, protestuan në oborret e shkollës, pasi shumica e studentëve nuk kishte as mundësi ekonomike ta bënin pagesën sepse njoftimi doli rreth datës 5 dhjetor. Në këtë mënyrë studentët shkuan tek administratori dhe përveç pagesës u informuan që ishte edhe një VKM, VKM-ja numër 288, ku çdo student do bëte pagesë për provimet e mbartura. Nuk ishte rëndësi nëse studenti ishte ngelës, stazher, apo vazhdote shkollën normalisht. Për çdo provim mbartur ai do bëte pagesën e tarifave. Çastin që një lajm i tillë u bë publik, u bashkua Fakulteti i Inxhinierisë Ndërtimit pa atë ditë dhe protestuan gjatë gjithë ditës në fakultet. Ditën e dytë na u bashkua Fakulteti i Shkencave Natyrore, Fakulteti i Inxhinierisë Ndërtimit, Fakulteti i Arkitekturës dhe u bën një numër i konsiderueshëm studentësh për të marshuar drejt ministrisë. Dhe aty lindi protesta ku asnjë fakultet Shqipëri dhe universitet nuk ishte informuar mbi një VKM që kishte dalë në maj. Që kjo është një ndër pikat që studentët kërkojnë transparencë. Nuk ka transparencë. Kemi ndjekur së bashku bashkëbisedimin e kryeministit Rama në Vlorë, keni një koment? Po, kam një koment. Pasi kryeministi i vendit i tha një studenti i cili bëri pyetje që ai nuk po sillet në mënyrë qytetare. Ndërkohë që u drejtua studentit me tru gomari, ulure, dhe studenti i tha që e gjitha kjo shfaqje është një show, siç kanë bërë dhe shfaqjet e tjera në emisione të ndryshme, edhe siç u ngritën dhe studentët nga ajo sallë leksioni. Që do të thotë, studentët e vërtet e kanë bërë bashkëbisedimin në protesta, e kanë bërë dialogun në protesta. Çfarë dialogu ishte ai ku i ofendon studentët, i thot ngelsa, i thot rrugomari, sillet me një arrogancë. Në të njëjtën kohë ishte një presion jo i drejtë për drejtë duke përmendur rastin e Francës, që në Francë ushtrohet presion, duke u munduar të friksojë studentët, por studentët tashmë janë bashkuar, ata nuk mund të friksohen. Dua të bëhet qartë që ka pasur dhe presione nga individ të tjerë, të cilat i kanë ushtruar studentëve, nga punonjë. Të çfarë forme? Presione të çfarë forme, duke marrë parasysh që në disa fakultete personat të cilat punojnë në kryeministri janë antarë të partive politike, më freshi dhe të ndryshme, kanë detyruar student që të bëjnë lëvizje për të krijuar dialogje.
kanë bërë presion studentëve tjerë të cilat nuk kanë qenë pro dialogjeve dhe studentët madje kanë dhe fakte dhe janë dhe të gatshëm të përballen dhe në një fazë tjetër madje edhe në prokurori me persona të tillë. Nuk dua të përmend emër, por janë më se publike. Dhe studentët përsëri nuk do ndalen, janë shumë të bashkuar dhe kanë forcën e grupit. Gjithashtu, në lidhje me dialogjet që po bëhen, nuk kanë asnjë rezultat, siç po e shikoj. Pikërisht për këtë dua t'ju pyes. Përpjekjet që po bën kryeministri në këto sallat, të cilat e zhvillon dialog apo komunikim me studentët, shumica largohen, disa qëndrojnë, po i ofron më tepër mundësinë, po e bën më të mundur mundësinë e një dialogu, apo i fton studentët, apo po i largon më shumë nga dialogu që kërkon kryeministri me ju? Kryeministri momentalisht po i largon studentët nga dialogu, sepse në çastin që është dialogu i tretë që po bën, nuk ka asnjë përgjigje pozitive dhe nuk ka asnjë veprim konkret për realizimin e 8 pikave. Ka vetëm disa fjalë që ka thënë do i bëj, por nuk është ngritur asnjë mekanizëm për të realizuar të paktën njëra nga këta pikat. Çfarë mekanizmi mendoni? Një grup pune? Një grup pune, pikërisht, duhet ngrihet një grup pune. Duhet ngrihet një grup pune për të menduar buxhetin. Nesër është mbledhja në parlament, studentët do mbledhen para parlamentit. Çfarë do ndodhi me buxhetin? U anullua. Karta e studentit. Karta e studentit nuk mund pritet deri në qershor siç tha që do bëhet. Është një proces pune që është mjaft i vogël dhe kemi pyetur dhe specialistë tjerë kanë dalë për televizione që nuk është një proces pune që kërkon 6 muaj të realizohet. Janë më së qarta. Gjithashtu, studentët do e vazhdojnë protestën ditën e nesërme tek parlamenti, pasi pritet dhe miratimi i buxhetit. Pritet ku kjo mund të jetë një hap për realizimin e pikës parë. Rritja në 5% dhe përgjysmimi i tarifave. Shpresoni për reagim ditën e nesërme? Ne shpresojmë shumë për një reagim dhe do jemi shumë në numër ditën e nesërme dhe i bëj thirrje gjithë studentëve, gjimnazistëve dhe prindërve të cilët kanë fëmijë të tyre të bashkohen nesër në protestë me ne. Nesër presim një reagim pozitiv pasi momentalisht buxheti është rreth 3.2% i GDP-s dhe 0.8% është e arsimit lartë, ku 0.4% shkon për privatin dhe 0.4% shkon për universitetet shtetërore, që thotë kemi një ndarje të barabartë midis privatit dhe shtetit, që është shumë e padrejtë në opinionin tim dhe në opinionin e shumë tjerëve. Studentët nuk do dorëzohen, është shumë e qartë, madje është pak qesharake të shohësh që ministri i arsimit ka rënë një gjumë letragjik, ka ngelur në klasë, në stazh, ku është dita 16 që nuk ka asnjë përgjigje. Ajo është përgjegjëse për reformën që ka bërë, është përgjegjëse për kontrollet që i bën universiteteve dhe gjithë dialogu që bëhet është me kryeministrin. Studentët janë drejtuar ministres. Kryeministri ka fuqinë për të bërë ndryshime, por ministra ku është momentalisht? Kjo është një pikpyetje shumë e madhe për gjithë studentët. Pikat janë më së qarta, 8 pika kërkojnë. Çfarë kërkohet të realizohen 8 pikat? Është e vërtet duhet ngritur grupe pune, duhet marrë masa, dhe studentët këtë gjë po e bëjnë dhe vetë. E bëjnë shumë qartë pasi ka mbledhje në pothuajse në çdo fakultet ku studentët po kërkojnë drejtat e tyre pa pasur përkrahje as ministrisë as kryeministrisë. Ata po e marrin vetë reformën e ndryshimit. Kështu që një shtys, realizimi i disa pikave do ishte një motivim shumë i madh për studentët, pasi ata janë vendosur që do vazhdojnë bojkotimin e mësimit. Dhe kjo është një problem shumë i madh për shoqërinë shqiptare, ku një vit akademik po bëhet gati 1 muaj pa realizuar mësim. Problematikat janë të shumta që prekin çdo student. Çdo student ka problematikat e tij në këtë reformë arsimi, le të themi, të dështuar. Është e dështuar pasi gjithçka sa vjen dhe po përkeqësohet. Studentët u ngritën protestë sepse nuk arritën nduronin më problemet që kishin nëpër fakultete. Djali e tha që është bashkë me motrën dhe paguan të dy të gjitha këstet edhe pse pritet janë pa punë. Nuk ka, tarifat janë më të larta, nuk ka ndihmë ekonomike, nuk ka bursa për student ekselent, madje nuk ka as kushte në auditor. Këta janë gjëra minimale që po kërkojnë studentët nuk po kërkojnë një luks. Gjithashtu, siç po e shohim mjaft mirë statistika dhe siç po e di çdo qytetar, studentët më të mirë po largohen jashtë vendit. Përse ne mos marrim një vendim, përmirësojmë 8 pika dhe të vazhdojmë ende më shumë që studentët qëndrojnë këtu. Çdo student do të rrinë në Shqipëri, por në çastin që arsimi nuk është cilësor, gjithë po largohen jashtë. Prandaj sa më shpejt realizohen ata 8 pika, aq më shpejt studentët do kthehen auditore. Studentët e kanë vendosur nuk kthehen auditore pa u plotësuar qytetat, pavarësisht dialogjeve që po ndodhin.
është mos e vendosur dhe nuk jam unë që e them këtë, janë 20.000 student në çdo protestë që bëhet. Janë madje 140.000 student që e thënë këtë që momentalisht kanë bojkotuar auditorët. Momentalisht në asnjë fakultet në Shqipëri nuk ka student që po zhvillohet mësimin. Java e tretë. Dhe sa do vazhdoj, kjo është pikë pyetje, këtë e vendos kryeministri, ministria, organet përkatëse. Por studentët kërkojnë 8 pika minimale dhe ndoshta do kërkojnë dhe më shumë. Pasi sa vjen, neve po na jepet e drejta të kërkojmë akoma më shumë. Neve nuk po kërkojmë gjëra që janë luks, nuk po kërkojmë gjëra që janë të tepërta, ne po kërkojmë gjëra minimale për një arsim cilësor. Ka pasur studentë që kanë bërë thirrje dekanave dhe pedagogëve të shfaqin diplomat, të shfaqin doktoraturat e tyre, pasi nuk janë në një nivel të mirë për të mësuar studentët. Ka studentë që janë dhe më të aftë. Po, si tha edhe studenti Andi, në fakt, në shkollë nuk marrim as 10% të asaj se çfarë kërkojnë. Pikërisht, është shumë e vërtet, nuk marrim as 10%. Në rastin e fakultetit tim neve bëjmë detyra kursi, projekte, të cilat nuk vlerësohen. Ka shumë fakultete, Universiteti Elbasanit, pedagogët nuk paraqiteshin fare në mësim. Bordi administrativ i Elbasanit paguante pjesëtarët e bordit pagë mujore ku ishin mbledhur vetëm 7 herë gjatë gjithë vitit. Për çfarë po i paguajnë studentët këta taksa? Këta taksa i paguajnë për një arsim cilësor dhe këtë kërkojnë të marrin arsimin. Studentët nuk po kërkojnë përgjysmim tarife sepse është një luks, le të përgjysmojmë tarifa që të paguajnë më pak. Ata po kërkojnë pasi janë tarifa shumë larta dhe nuk marrin asnjë kusht, asnjë nevojë minimale me ata tarifa. Gjithçka bëhet për një arsim cilësor, kjo duhet theksuar, nuk ngrihen studentët, 140.000 studentë për parti, për qef, apo për çfarë do lloj gjëje që mund të thotë kryeministri duke i ofenduar. Studentët ngrihen për drejtat e tyre dhe nuk janë ngelca 140.000 studentë që kanë bojkotuar mësimin. Çfarë presim ditën e nesërme? Ka një njoftim për protestë tek parlamenti më pas? Ditën e nesërme janë grupe fakultetesh, të cilat kanë vendosur, kanë njoftuar që protesta do zhvendosen në parlament, pasi do jetë mbledhja e fundit për këtë vit. Dhe shpresojnë unë dhe çdo student që buxheti i ri të përfshijë dhe kërkesat tona. Të ketë një rritje 5% për gjithë arsimin dhe mos të jetë më 0.8% e arsimit të lartë ku 0.4 është shteti, 0.4 është privati. Ne shpresojmë që kjo të miratohet nesër. Dhe shumë kërkesa të tjera mund të miratohen nesër në parlament. Nëse jo? Nëse jo, bojkotimi do vazhdoj ditën e premte. Më pas nuk jam dieni çfarë do ndodhi, pasi janë dhe festa dhe normalisht çdo student është shumë i lodhur. Por jam shumë i qartë që kur të filloj shkolla në janar, përsëri auditorët do jenë bosh. Përsëri protesta do jetë akoma më e madhe ku do jemi të gjithë së bashku. Është më se vendosur nga çdo student që bojkotimi i mësimit do vazhdoj dhe nuk do dorëzohen derisa të realizohen që të 8 kërkesat, siç na premtuan në fillim kur ishte protesta dhe tani po i anashkalojnë, po thonë që jo, këta kërkesa nuk realizohen. Studentët janë të vendosur, ka specialistë, ka studentë që studiojnë këtë fushë dhe e dinë mjaft mirë që mund të realizohen. Prandaj këta mund të jenë disa manipulime që të quhet protesta, por protesta do vazhdojnë. Faleminderit shumë për këtë bisedë në studio. Faleminderit ju. Do të shkojmë tani në publicitet.